Këshilli i Komunës Gosivarit realizoi seancën e 35 me radhë ku me shumicë votash. Janë miratuar të gjitha pikat e rendit të ditës. Sipas kryesuesit të Këshillit të Komunës së Gosivarit Nasir Musliut, në seancën e 35 me radhë të Këshillit të Komunës së Gosivarit, krahas verifikimit të mandateve të këshilltarëve të rinj, këshilltarët me shumicë votash, si pika më të rëndësishme kanë miratuar edhe vendimin për ndarjen e mjeteve financiare për shkollat e mesme komunale dhe disa shkolla fillore të komunës së Gosivarit, me vlerë të përgjithshme prej 8.555.372 denar, si dhe vendimet për ndarjen e mjeteve financiare për klubin e futbolit Gosivari, si dhe klubin e basketbolit Gosivari 2015. Në këtë seancë kishim një numër të mjaftueshëm, numër të madh të pikave, ishin gati 30 e diçka. Pika e parë ishte pikë ku bën verifikim të mandatit të këshilltarëve të rinj, mbasi tre këshilltarë nga Këshilli i Komunës së Gosivarit në zgjedhjet e parakohshme parlamentare fituan mandatin e deputetit dhe atë duhet tash të zaventohen me këshilltar tjerë. Bën verifikim vetëm të një këshilltari nga radhët e socialdemokratëve, kurse di këshilltar tjerë dhe më radhë, kurse tjetrin nga RDK, ato nuk ishin prezent, prandaj nuk mundëm të bëjmë dhe verifikimin e tyre, ato sigurisht do shta në seancën e tjetër dhe të bëjt verifikimi ma dhe atyre. Pik tjera të cilët u miratun në seancës e sotit, kishim darjet mjetëve financiare nga bugjeti Komunës e Gosivarit për disa shkolla filore, shkolla të mesmi, a mjetët cilët dhe të shfizohen për regullim, miratim në hapsirat e shkollave për regullim të nxemjeve dhe nevojat tjera të cilat kanë shkollat. Gjithashtu kishim pikë të rëndësishme dhe ndamje të mjeteve financiare në klubit futbolistik të Gosivarit dhe një klub të basketbolit gjithashtu të Gosivarit. Ndonë se pritej që të ketë më shumë kundërshtime gjatë seancës së sotme në Këshillin e Gosivarit, megjithatë të gjitha pikat kanë kaluar me shumicë votash. Ndryshe Këshilli i Komunës së Gosivarit në seancën e 35 me radhë ka sjellë vendime edhe nga sfera urbanizmit, kulturës dhe sfera të tjera.